Tha se po mërziteshin kogja shumë. S'kanë faj. Boll rënë e kanë. Po dhe ata duhet me mësu se tash i kanë të shpeshta këto vujtje. Diçka trimi nuk i shkon mirë që atëherë kur erdh. Çka pat? Po ish kanë tut pak. Pse? E kishin nalë milicia. Besa ju kishin ngërmu kogja shumë. Mjera unë. Ko kanë konë ty bo naj sen. Jo bre gru, kurgjo nuk i bojnë, po e kanë pa të ri, e kanë bërtit pak. Byslim, ishalla, neve s'na bon vaki naj sen. Se unë për veti nuk di qysh e kisha përballu. Po oj gru na duhet me mësu edhe me hjeka se nuk ka gjithë veç mirë. Qysh ka ka shkru kështu? Gjithmonë shqiptarët me hek. Na kem hjek me shekuj. Po dhashtë zoti tash me ndryshu për të mirë. A thu bohet mirë najherë a? Nëse na ja bojmë hizmetin, besoj që ka mu bo mirë, edhe nëse jenë bashkum na. Po thu, se zor është me konë të bashkum, a? Serbia nuk le guri pa leviz, vetëm me na përça neve. E edhe nërmjet neve ka njerëz që nuk punojnë për të mirën e vendit. Ishalla Serbia nuk na bën qatohen. Se ti bash që tash thojshe shqiptarët janë bashku ty punu për Kosovë. Unë po tham se nuk është e lehtë kjo udhë që e kem zgjedhë, po është e arritshme e na nuk duhet m'u nalë.